ajo është e padiskutueshme sepse ju e përmendët kjo ndeshje famoze me Zvezdën e Beograd, pastaj janë mbledhur simpatizuesit në orët e hershme të mëngjesit dhe janë dërguar në vujtje nga 30 ditë, dikush më shumë, dikush më pak, mirë, por minimumi ka qenë 30 ditë, kinse me motivacion se a ditë kishte qenë rastisht ditëlindja e Enver Hoxhës, dhe pastaj dolja i slogani një urehu. Për të më thonë, futbolli edhe politika nuk kam pas shumë dasi kur.